ju shqetson që mund përjashtohen nga parlamenti, nisur nga eksperjenca e seancave të shkuara, kur i keni vënë në fakt flakën nëpërmjet flakës së armëve të seancës së Kuvendit të Shqipërisë, tani ka rritje të postuan jashtë dhe flaka është rënë atë. Edi Rama, duke sulmuar opozitën, prej 3 vjetësh i ka vënë flakën demokracisë në Shqipëri. Edi Rama po bën gjithçka për të vënë flakën Shqipërisë për interesat të xhepit të tij dhe për interesat të xhepit të obortarëve të tij dhe të qeveritarëve të tij. Ndaj ne jemi këtu për të kryer misionin tonë që na ka kërkuar demokratët dhe populli opozitar. Kemi 3 vjet që Edi Rama na ka hapur luftë. Tentoi të na likuidonte si forcë politike. Dështoi, zgjodhi të arrestoj të Burgos politikisht liderin e opozitës dhe tashmë me radhë po i kërcënon me burg liderin e Partisë Lirisë, të Partisë Republikane, ka burgosur nën kryetarin e Partisë Drejtave Njerëzit, Fredi Belerin, dhe tani burgosi Saljanin, nën kryetarin e grupit parlamentar. Pra ai zgjidhje shikon kërcënimin me burg për çdo që denoncon dhe që lufton për interesin publik. Kushdo që i nxjerr të palarat e vjedhjeve të korrupsionit, të drogës, të lidhjeve me krimin organizuar, Edi Ramës ka një përgjigje, kërcënohet me burg. Ne jemi të vendosur të mos ndalojmë, ne nuk stepemi të harroj Edi Rama që mund të blokoj opozitën, që mund të likuidoj opozitën dhe mund të intimidoj opozitën. Opozita është në ballë sot të aksionit që kemi nisur, do të jetë ditën e hënë në ora 6 në ballë të aksionit qytetar pandalim. Pandalim kundër këtij regjimi. Shqiptarët nuk meritojnë një narko regjim. Shqiptarët meritojnë një qeverisje të denjë. Ata që përfaqësojnë sot qeverinë nuk janë të denjë për qeverisë shqiptarët, ata janë të denjë për qeverisur mafien, sepse janë pjesë e tyre janë të denjë për qeverisë krimin organizuar, janë të denjë për të vjedhur sepse ky është misioni i tyre. Po për qeverisë shqiptarët jo, sepse Shqipëria nuk i meriton. Ne do t'i dalim zot këtij vendi, do t'i dalim zot demokratisë. Do të ndërkëto jetë një hapi marrëdhënie ka partia demokratike me kuvendin. Do të ketë parlament, do të jetë kjo panoramë që pat. Nuk ka kompromis me krimin organizuar që është në parlament. Nuk ka kompromis me mafien gjithkund. Nuk ka kompromis me mafien, nuk ka kompromis me korrupsionin. Ne jemi në betejë. Qeveria teknike është zgjidhja që Shqipëria të ecë përpara dhe të bëjë zgjedhje lira. Pa qeveri teknike, me narko qeveri, Shqipëria nuk ka paqe, nuk ka qetësi. Faleminderit.